100 ditë në partë më rajinit librit dhe sidomos në ditë në partë, kryojt në personin se aty ka shumë vizitorë. Do të thotë kjo se shqiptarët janë më të lidhur me librin, vazhdojnë të jenë shumë të lidhur me librin, për kundër një trendi global, mund të themi, që duket sikur libri ka gjithmonë më pak vizitorë, gjithmonë më pak lexues, apo është një lloj trendi sot të shkosh në panajirin e librit? Ekonomi, keni filluar të jepni autograf në panajir? Jo, akoma, nesër ndoshta do të jem aty, por për librin tim ka një farë kështu entuziazmi, një farë kuriozitet ka, sepse Fan Noli është një figurë e rëndësishme dhe është e dashur për shqiptarët si figurë. Por për mendimin tim nuk është eksploruar sa duhet edhe në mënyrë neutrale. Ndoshta kjo është roli. Si shikon këtë raport të pjesëmarrjes së shqiptarëve në panajirin e librit? Pra, vrapojnë të jenë në panajirin e librit. Ndoshta edhe të blejnë libra, është ideja që aty libra ndoshta blihen më lirë, ka një lloj por pastaj do ta diskutojmë më vonë, duket sikur kjo nuk reflektohet në shifra, pra sa blihet libri, sa lexohet libri. Unë kam idenë se njerëzit kanë dëshirë të madhe. Unë sa herë flas me njerëz bie gjithmonë fjala tek libri. Por kuptoj se në Shqipëri librat janë shumë shtrenjtë. Unë habitem kur shikoj çmimet e libra, janë në krahasim me rrogat e këtushme, libri është shumë i shtrenjtë. Në Amerikë për shembull unë blej një libër 15 dollar, 15 euro për shembull, maksimumi 20 euro, një libër të mirë, një bestseller, ndërsa këtu një libër i zakonshëm kushton kaq. Edhe më duket se këtu ka diçka që nuk shkon për mendimin tim. Njerëzit kanë frikë se i trembën dhe kësaj që nuk blejnë libra. Çmimi i librit, edhe për këtë kemi bërë emisione, do të vazhdojmë të bëjmë se nga çfarë është e përbërë çmimi i librit, shkrimtari merr gjithmonë më pak, është i paguar i fundit. Po është një diskutim tjetër ai. Zoj Dokle, si e mendoni? Shko, unë mendoj që...